Për shembull, a mundet për shembull një person me e bo një matematikë në veti për shembull, me e shkrujt për shembull, unë vendos me i fal 50.000 nafile namaz, edhe çdo dy rekat me i shkrujt edhe plus 2 plus 2 që me e bo një evidencë. Po, more, mundet. Mundet, sa është bidat diçka. Mos bëmi tash nuk fali, sa. Edhe se të një asë i shumë për amër një plus 2. Nëse ta merr mendja kjo, po sa po lek. Tu ka hapësirë, këtë hapësirë direkt mush e bë. Nuk qoftë është po more. Bile kjo mund të më konë nxitje. Po të nxitje, të ta mri 50.000 që nëse t'ja nisi apet, Po shumë. nëse bë ma keq kjo që ti ty po të stimulon me bë, se si mos të di se mos t'ja bësh pak diçka si farz vetit, Ha, nuk ka kurrë mush e bë. Nuk është me caktu me thonë ka me bë 50.000 apo të jenë, po nëse bën 51.000 mos thu që ai valla 50 dul e di strik më kon. Ama mundesh me caktu, po çdo herë bëj ka 2, ka 14. Sikur që ka transmetime Ebu Hurejra, thot kam bën ditë ka 12.000 tesbih. I ka njëjtë me siguri. Apo? I ka njëjtë, s'ka shanse me bë kështu spontanisht me që u i bon ai çpa një pa. A këtu s'ka në hadith që do të bë 12.000, po ka thënë përmena wa dhakara Allah kathiran. Ata të cilët përmendin shumë shpesh Allahun. Edhe Mirë, po këtë kjo bëhet pasi që i kryen farzët. Nëse sheh se ki probleme me farzët, mos gabo, mi marr këto kësi kësi hapa, kësi iniciative. Për shembull, sheh se sabahit tik, tik i kinia, tik jatësia, do me fal. Munoju, mos më tik asnjë farz, pastaj pastaj bas sa dush në file, 20, 30, 40, 50.